sa herë vin koha e pushimeve, normal që do duhej me pas kujdes të madh diaspora gjatë udhëtimet. Ta dini, viti 2025 edhe 2024 kanë qenë vitet më të këqija për diasporën. E kena atë qytetarin 11 muaj që tash është në Zvicër, të u trajtu për synin, për nervin, për 100 probleme ja ka shkaktu burgu 11 mujor në Serbi. Tani kena qytetarin nga Kosova me në shtetësi italiane dhe shqiptare të Kosovës. Po ashtu i burgosën për 79 ditë. Do më thonë, numri i rastave sa shumë i kanë burgosur konë tepër i madh. Do të ishte e rrugës me anashkalu komplet tranzitin nëpër Serbi, por nëse nuk e anashkaloni, kujdesuni që me konë kohë kur ka shumë njerëz gushva asana mos me pas mundësinë ata me pas kohë mu marë me ndaj detaj i cili është nonsens e mi ju burgose, mi ju dëmtu, mi ju rreje, mi ju kesh trajtu.